kardashurinë e babës. Pjesë e dytë, deli në pa i ati që ishte i Mëshirës. E komentoj kështu që përsot për shkurtimisht. Ki babë që ka dy fëmijë të djenë, i vogël i thotë, babë, ma je, pa të shumë të kone. Këtu është, janë shumë mardome që mund të preti, problemi e lirisë. Zoti na je pa të liri, që dhe themi, o Zotë, unë nuk të dua më. O babë, unë të më hojë. Ikë, largohem nga shtëria jote. E ki djarë, edhe sot të mund të ndodhë në gjerët të tila. Fëmit, gjerë, nuk e thotë, falem i ndërri se më ke lindur, falem i ndërri se më ke edhe në mëshilla, falem, një thotë, ma nje, pa të shumë të takohë, jam e djarët, me takohë një pjesë e pasurisë, në të ikë, së do të mi mëne të në shtëti. E largohet. Sa fëmi sot, sa të ri, në shkakë të drogës, në shkakë të gjeve të këqrije. E më lejon të përmendë atë vrasë që ka ndonë do të dije o të kalua. Shikonë të dashë, të dje në kalua, të vjetë shkua njësa gjerat në mëngjinë. A gjerat që por u rësua ullëra, por Pilati ka përzirë gjakuj, i pagarme me gjakuj, i evrejnjire, atër vjetë që ka rëgërë Jezusit. Qëfar nuk ka të rëgërë e këta se ka në rësuatet të gjerë? E Jezus e nuk përgjigjë, nëse nuk kërëtheuni, nuk ndërroni jetën, edhe nuk ndërroni në sjetën. Tërë, shpizoj rastës e këtë një meshë. Deri sa, nuk kërëthej në këzoti, kushë të shosë, katolik o ju katolik, nuk kërëtoj më taj qeqë, nuk ndrejqë në të kapive që këtë që këtë përve të galuar. Në dhe këmë jetë e ka që dhe të tjerë. Vare prej nesh, vare prej nesh. Kemi urdënime të Zotë, të gjithë, qdo njëri, të vërshistë nga feja, ka urdënime të Zotë i ka në zemër në vetë. Se kërë mërë të mirë i kejtë të nashë, në mërë të keqë i kejtë në shkua. Atër, nëse duham jetën tonë, jetën e fëmijëve, jetën e karefisit, jetën e të tjerëve, duhet që të rakojmë njerëve që të vonën nga i keqin, nga që të ndoj i keqin. Të punda si, pasoj e në këto e tjera me të këtësia. Gjështë si komente në këtë pjesë e pare e ungjilit. Qarë bërë këtë djallë? Shkon e gjishka a gjonë me lavirët. Kishte marrë këtë pasuri për të ndërtuar jetën e vetë, në autonomi, për të ndërtuar të tampën e vetë, në një familje, për të të dëmë qëtë një gurë që gjallë në sëqeri, dashtë në kështë në tërë. Gjishka ka prishën me lavirët. E për këta në kohet të gjallë i bërët. Por shërë të ndodë, duke mbetër pasë, ka tërtua ka një të rrugë, që apur një ka në mesua, këtë kurdotur thitë, për e brejnit, ishte kurna ma e keqe, me mesua me kërëtune e pethime, për të kërëtere. Thot, edhe nuk ishte, kërë thitë, kishe ushim, a i dëshëronte që babit. Atërë, thot, o, ka bolë, Shushim se tha Gabova, se me thënë Gabova është fitimi shpëtimit. Në, këthejmë pjesët e, o, në shtëpja ime, Gabova si vërdova nga përbaj, Gabova nga si vërdova, është do të këthejmë. Do të këthejmë, do të kërkoj fakë. E mosë me trajtojmë mësë me tëtë të rinë shtëpjit tënde, me trajtojmë si një shëtëtore, të jemë në gjyre të dashmërës tënde. E për të mbaronë pjesën e parë. Shushirë se të Gabova. Sa rejnesh, thonë Gabova, e kërkoj falje, zotë të tjerëve, sa. Sa ere majtë, është majtë, të jeshtë në falje, në të shirë,
me thënë të fatë. Se kemi ka që krenarë, në mendë më ndajë se në këpi të kërkojnë falje. Vetë të këtë kërkua falje, thotë të Papa Francesco, mund të arrejë. E sotë të të rusit, Papa Francesco, gjëndët në Marokë, në vendë në si ka shkuar në Arabët, Emirata Arabët, për të bindur të shërët të musulmanët të që mundi jemi qëtë një familjë, është të këthejnë në Uzilin, se jemi një familjë për rasista nga feja nga të dita. E mund jetoj me respekt, duke e cërpare. Atere, nësa djali këthejnë në Shëmëtyrën, nësa djali këthejnë të këbaba, me t'i vendosën, sot të vazhdo në gjilë në gjatë, presin arë të ka ecë. Papa nuk të thotë, i ka të buar, a të dëmi të këmë, fati se i ka parë, sot të rëgohë, që të rëgohë, që më këtyre, se gjithë të mënë ka qënë në pritje i njeri papi, papi është të papi dhe fetë, do të fëmire dhe kur fëmire dhe shkoj për në nërë, ishe në pritje, kur presin arë të shetë, shkonë vrapër drejtë të djarit për të përqafruta. Këtë mund të vendoj atë figurë që kemë pasë dhe me gjatë vidit në shirë se Rembo që ka bërë atë o Rembrandt, së gjithë taj pitor që ka bërë atë piturë kur baba përqafonë djarit prishë që ka prishë të ishka. E baba nuk e në jonë djarit që të të ishka, sëse ishte nekër e unë gjatë. O baba, mos me trajtë omë nëse të që të bëjmë festë, do të shkoj laur, nuk i këtë jetuar me ndera, të shkoj laur, mirë, të pashtrojnë, me parfumë, vëru nazër, një djali i, një këthije, bëjmë festë. Sa, është kjo dashëri, kjo prirje e mëshirë së atik të që të rëndit, e të dashëmë dhe zë motë, asaj njerës, e të ne, duke në këthua këtë, me të këtë të shumë në këtyre, ndoshtë e jemi këthyër të kajtë. Kër kemi shkuar të një meshtarë të rëfyër, vërtet realizohet atë që realizohet. Tha thotë e kebapa, ishte vëdekur e orinxalla. Isha vëdekur në katedemia e orinxalla. Eshte mundër, dhe në vëthreqë për të përparë, eshte mundër të ndrejqëm i jetën tonë, eshte mundër se kemi kohë, se një qëse nuk ke parasysh, se koga është e shkurtër, e dhe nesër mund të vdesme dhe ne, në aksidente, sa ma, një se vdesme në aksidente, një koditje, një atak në zemër, e shkojnë në Paris, e shpesojnë, do t'ja për në logari, për këtë dhe të eci në rrugën e të mirës me shpresë. Djali dytë, se edhe ka puna, është një këgjitë të mund, të gjohë në pako gjurë feste. Thotë, që të qërë ka ndodë, e, është të fjerë vëllarë, e papë ka për një feste madhe. Edhe në dërse shumë kodë për të komentua, papë është kodë të djali dytë, e lukë, mu këtë dinë, a vidë nuk kinë në fëndashë, në feste, për të në partimin e vëllarë. Thotë, s'ka eje, unë i avu në kurë, nuk të të kamë dëntuar, nuk s'ka bërë në kasë njerë, nuk përdej dhe një dhejnë për të përfeshtë në shumjet, dhe është të përë dhe kjoj, që ka që shka ka qishën e për e dhe feshtë, që papë jeti, që papë jeti, për ke dhe cia, që papë jeti, jam më papë i në shirëshë.